edhe presin dhe sa i madhe të thonë bismillah që të thonë amin. Për idha shabihna, në ahmedu Allah gjemiha, në thila qabla qalim. Kër të ndodhë me krejtë, kër një me krejtë, dhe me krejtë, alhamdulillah, zëtët që në e ka mundu në hamur. Në sëllë i salavatë në afil mesjid. I parë për 5 vakër në gjami. Në zuru gjiranëna. E vizitojmë këshien. Nuhdi li gjiranëna, kulla ma jati i lejna, idha gjaët na fakihë, gjaët na tamur, gjaët na akil, nuhdi i la gjiranëna. Gjitho sanë që në vjen neve në shpër, një jopën edhe këshive. Si më nërë të penë, si më nërë të kesha kërë, një jopën edhe këshive së tërë, që më do përqysë më ta. Al akil e ledhi bëqia tëht? Ushime që me të poshtë. Ja kulluhu ësratuna? E honë familje jojë. Ja kulluhu astiqauna? E honë shukë të tërë. Ja kulluhu gjiranuna? Edhe këshive jojë. Wa lejse indena, lejse gharib, wa lejse ajib. Nuk është të nga kjo një të shka gjënani, nga një një punë e modhe që me menu pëse e kam bëhë këto. Kjo është e thjesht për ta, me mështë. Adha në. Ta i mina. Më dhëmë të mirë për si më dhëmë. Më dhëmë të mirë. Më dhëmë të mirë. Muslimu. Da, ja i me në të mirë në ladat. Të kallë në të mirë. Dhe amë një hërëm. Esë amë shë. Në një me atë të të jungë. Se për përbora që ashtu i këtë i po. Në radimin në gëndë në dëna me të radat. Në kene dalë, në në ektarëna, janë i mështëgërin për Europa. Po nërgjë, o në ati edhe edhe të më hënë, në dëna. Po më dalë, masë ha, të fëllat e radat, të bëjnë, të më qinë, ha, vëllaj, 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 لأن فيها الحرمين ولم يأتي إليها أي مستعمر أجنبي أي مستعمر ما استعمرنا أحد وهذه نعمة من الله فبقينا على تعاليم الإسلام والعادات الطيبة من أجدادنا إلى أبائنا إلينا. ستامش كنامت على بغض ما أثر ما تطردت سنة 2000. هو قال شيء ما أدري ماذا قال. Unë e thashtë, Muhammed a.s. kër e ka bo atë lutje dhe ka lutë Allahin i metin e vetë me arrujt. Qaj ato në pështu neve që ka bo ka bu, për ndryshe neve në Kosovë të huka në alëshë. Leshtë me armen, më dhe e përë. Qaj në vetë vohën, të vëllë Rashidë, la ljubi të uqë shë kërë. Rasulli e përë kohë, da, një gjemi në muslimi në që më lesë. Ata da'a lëna fi Kosova, yani. Ata da'a lëna fi Kosova, da'a li gjemi në muslimin. Mul fakat këha dhe l'bëndejnë, yani. Se në në që tukë, për në ajin të... Da, në në që tukë, për në ajin të... Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ima ma'na... Ima ma'na, anëhu ahabba ashqasin lëm jarëm. Wahum gjemi në muslimin, lëdhina se jëtuna min ba'di, sallallahu alaihi wa sallam. Amir al-Islam, anëm në këtosh mos shumë të njerëzit në cilët nuk i ka bërë, ata që vinë pas time. Lakin nëhnu në kuul, anë min ni'metillah alejna,
أن الله حفظنا حفظنا في هذه الحرمين وما جاء أحد إلينا فما تغيرنا. Dhe se kërkush s'ka mujtë, s'ka orë që me i kushtup ta që me jam ndryshuë për aditat e kërë. Afrikani që i ndërë. Jani adatëna, adatëna, vë të kalidina, atë tajjibë, alëti ju e jiduha lë islam, lem të të gajjër, min dhu anë khalakan Allah fi hadin abë. Në thëmë të aditat, aditat e këtë benin nuk, për prej se jo shkriju duka, nuk ka ndryshuë. Medhele, medhele, lau gjithë ana i lejkum fi Kosovë. Po thëtë në qëpë sunë e vinë Kosovë të ju. أنا أعرف شخص أو شخصين. إنيوف نينيري أبوتي. لكن هل إذا مشيت في الشارع في فتية وشاهدني أشخاص لا أعرفهم ولا يعرفونني، هل سيقولون لي تفضل إلى البيت نعطيك غداء وعشاء؟ نشوف سافات إيتنا بربيتي. إذا شاف نيرس تسلت نوكم نيوفين، أكيش المنفيرة قاموا برطاوكا ببردريه. لا. لا ليس هذا اللي أقصد. لماذا أنا عزمتكم؟ سؤال. لماذا أنا عزمتكم؟ أريد جواب. Why did I invite you? Ja.
في واحد شخص عنده